mbi 2.000 zarfe me probleme. Unioni i Gazetarëve Shqiptar Profesionistë të Diasporës, UGSHPD, me statusin e vëzhguesit të KQZ-s si organizat media për zgjedhjet politike të 11 majit 2025, informon se deri më sot, 10 maj 2025, janë mbi 2.000 zarfe me probleme të mbërritura nga votuesi shqiptar në diasporë. Këto janë kutijat që kanë ardhur nga zarfat e votuesve nga jashtë, pra diasporës, të cilat janë me probleme. Nëse lexoni kanë numrin B, kurse kutijat me zarfa të rregullta kanë numrin A. Janë 13 kutija. Tirana ka mbush kutinë e dytë. Dhe këto janë zarfe që kanë mbërritur me probleme, pra autogrisura, o brenda zarfit ka pasur vetëm zarfin A ose vetëm zarfin B, nuk lexohet barkodi, pra janë gjithë të rrethuar në këtë zonë me shiri të verdhë. Këto zarfe, pamjet dhe fotografitë e të cilave UGSHPD i sjell ekskluzivisht, janë pozicionuar në një zonë të rrethuar me shiritin e verdhë. Zarfet me probleme janë futur në zarfe gri e për secilin prej tyre është mbajtur një proces verbal nga operatorët e KQZ-s. Zarfet janë të ndara në kuti sipas 12 qarqeve territoriale, etiketa mbi të cilët mban singlën B me emërtimin kuti e posaçme. Ndërsa kutitë me zarfet e rregullta kanë singlën A dhe rrethin përkatës territorial. UGSHPD ka mësuar se numërimi i votave në kutitë e posaçme me zarfet me probleme e vendimi i përkatës për secilin prej tyre do të kryhet në momentin e fundit pasi të mbarojë numërimi i kutive të rregullta. Me shumë gjasa, deri në mbylljen e mbërritjes së thasëve të fundit me zarfe nga diaspora, numri i zarfeve me probleme, duke ndjekur dhe trendin dokumentues të këtyre ditëve, pritet të shkojë rreth 3.000 zarfe.